Brenda tunelit ku varrosën të gjallë 27 persona, çfarë ndodhi 21 vjet më parë? Tragjedia e qafshtamës në vitin e mbrapsht 1997, ku pas shpërthimit të tuneleve të ushtrisë u varrosën të gjallë 27 persona, cilësohet si gërdeci i parë në Shqipëri. Kur shteti kishte rënë dhe ushtria ishte shpërbërë, depo të armëve mbetën pas zot, duke bërë që banorët e fshatrave të futeshin dhe të merrnin çfarë të donin. E njëjta gjë ndodhi dhe në depot me armatim të rënd të qafshtamës në Mat, ku banorët e fshatit shkonin çdo ditë për të çmontuar predha, të cilat më pas i shisnin për bronzë në tregun e zi. Një moment për shkaqe të paqarta, ndërkohë që baruti predhave të çmontuara ishte gjithandej, diçka ndez barutin, i cili shkakton një shpërthim të madh duke rrëzuar malin. Në këtë moment, 27 persona varrosen të gjallë poshtë malit, duke përfshirë të gjithë familjen Dishani. Banorët e fshatit nxorën disa nga trupat, ndërsa të tjerë kanë mbetur brenda edhe pas 20 viteve. Trupat gjenio kanë filluar pastrimin e tuneleve dhe kanë konstatuar dje edhe eshtra fëmijësh, të cilët dyshohet se i përkasin atyre që mbeton në tunel në atë tragjedi. Eshtrat janë gjendur të mbuluara me masive dheu dhe predhash. Viktimat e tragjedisë së qafshtamës janë Sherif Dishani 35 vjeç, Majlinda Dishani 20 vjeç, Eglantina Kurti 13 vjeç, Esat Haxhia 26 vjeç, Ramiz Dishani 17 vjeç, Artan Dishani 17 vjeç, Nurie Dishani 12 vjeç, Dëshira Dishani 14 vjeç, Rabie Dishani 14 vjeç, Mërvete Dishani 10 vjeç, Vera Uka 16 vjeç, Agim Barçi 30 vjeç, Zulfie Dishani 25 vjeç, Alaman Kurti 35 vjeç, Rushdi e Kurti 11 vjeç, Edmond Dishani 16 vjeç, Lulzim Dishani 12 vjeç, Fitim Dishani 22 vjeç, Trëndafile Dishani 12 vjeç, Fatime Uka 43 vjeç, Ferit Rama 34 vjeç.